Sjellje juridike ka cilësuar në një intervist për televizionin Klan, presidenti i nderit i Republikanve Sabri Godo, vonesat në zbardhjen e procesit të nisur që prej dy vitesh lidhur me hetimet për rrugën Durrës Kukës. Kemi të bëjmë të paktën formalisht me një shkelje juridike, por që përmban edhe një problem moral në planin njerëzor, do thoshja. Nuk mund të zgjatet në pafundësi hetimi ndaj një personi duke mbajtur nën akuzë pa i thënë asgjë për gati dy vjetë. Lulzim Basha, si pas meje, është kryet diplomati më i aftë që kemi patur në këto 17 vjetë dhe që ka mbrojtur interesat e vëndit me eficiencë. Është treguar një minister me të vërtet i aftë. Duke ftuar klasën politike që të lërë drejtësi në punën e saj, Godo komentoi akuzat e ngritura nga opozita për procesin e nisur nga prokuroria në adresë të ministrit të jashtëm Lulzim Basha. Kjo opozit nuk ka të drejtë morale të bëjë asnjë akuzë. Megjithatë, le t'ja njohim këtë drejtë. Kjo opozit duhet të përgjigjet për atë se ç'bëri me 300 milion dollar që grumbulloi si e quajtur takse Majkos për rrugën Durrës Kukës. Dhe pse për 8 vjet nuk bëri asgjë atje, qeveria e atëhershme, me vetë dije ose për inkompetencë të saj u ka shërbyer qëllimeve të huaja. Dikush ka qenë interesuar që të mos bjerë pesha e portit të Selanikut dhe të Gumenicës, sepse hapja e rrugës Durrës Kukës, hapja e rrugës Kosovës drejt detit, por edhe për Maqedoninë dhe në një vënd tjetër për rreth, do të preferoj në të ardhmen me do e mos Durrësin si rrugën më të shkurtër dhe më komode. I pyetur nga Klan në lidhje dhe me rikthimin në kuvent të kodit zgjedhor nga ana e kreut të shtetit, Sabri Godo u shpreh se rishikimi i tij është një çështje teknike që nuk duhet të shoqërohet me ndërhyrjen e të, pasi sipas tij, e vetmja detyrë që del përpara klasës politike është zbatimi i këtij kodi me rigorozitet. Kjo duhet të quhet një çështje e mbyllur, kodi është votuar me një shumicë shumë të madhe votash që ka marrë në parlament, tani të gjithve në mbetet të mendojmë se si do të bëjmë për të zbatuar këtë kod me korektësi, që të arrimë në fund të bëjmë zgjedhje të lira dhe të pranushme që janë të domosdoshme.